Hej njerë, qa ka, jë Magoni edhe mirë sa rëdhe në reagimin e rritit me lovit, që epizodi e ka titullin Zbulohet lidhja e Agnesës jashtë emisionit, që tash Kena Dela, Spill the Tea, edhe konkurentët lojen e eliminimit. Të ishim që fa loje, edhe pse këm po më promë që kishë do sajnë e gëgja interesant, që që të jepëm të këqyrëm, parë si më janisë, më saroni like, subscribe, edhe one më saroj, normal. Dhe ta prezentojmë edhe një hyrje të rejë sonte. Sonte vjen Luani, mirëmbrëma Luan. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje për dashnorin, përshëndetje për Antigonën që me të kam pas kontaktet, por nuk qenë ka këtu këtë javë. Përshëndetje për gjithë konkurentët, vajzat dhe djemt, edhe shpresoj që ka me qenë një mision shumë më mirë se sezonin e kaluar. Ti ke qenë ndërtuar një mirë, po nuk ka të pas respekt në disa epizoda, ka pas ofendime ose edhe pak si dhunë një epizod në duket. Te koga kogja i sinqert më regoni, shtu pithej ka senet më ftyr. Ajo nuk besoj që është një reflektim i mirë për regeneratet e reja që i kemi. Pa të sigurisht që kushmin e ki pa pikësht përshka këtë mos respektit që kanë dohë të, pikësht përshka këtë originalitetit të rini që e kanë shprej këtu. Edhe në aktualisht jam studime për atë arsyn fakt është bo Vanessa, se kam pas marrë dhe maherët. E zgata pak. Ska dert, qka studion? Është master në shkenca politike në Universitetin Sciences Po Grenoble, është një universitet në paka shumë elit, për mesdhejon, është për mesdhejon dhe lindjen e mesme është tema kryesore e masterit, është studime geopolitike. Në respekt e Luan, në respektoj që dhe koke i mirë në artikulimin fjallëve dhe fjallive dhe i student i masterit. Kështë dikush atë bachelorin të ka kry. Emrin e kam Luan, ndoshta jam shumë i qetë, por nëse dikush nervozon atëherë e nxjerr Luanin prej vetë vetes edhe s'është domethënë diçka që s'ka ndodhur asnjëherë. Domethënë okay, kam marrë me respektu se cilin, po ai që nuk respekton e gjan vendin e vet caktuar. Hajde, po ndodhet sa më tek më vonë tash. Inshallah se anisim tën me nxjerr diçka se ku ta nxjerr, ku ta nxjerr sa më di kitren. Jo spencer kitren, po ti e ceki për punën e anët. Aloj e karshetën karika? Jesem karshes, po... Okej. A dhe sa me t'jepi, jepi sa me... Që tha për emën, mirë shumë, Loana, mos dhe me thonë emni kurgjon, se one emnin e kam Samet, e në gjuhë në frangë dhe me thonë i shtune. Qa dhe me thonë në gjuhë? E shtune, edhe është... Jo, Sametia gjuna... është e shtune. Po, më që është edhe në gjuhë në arabe i bje Strehus, që është me një dova, të nëse e din, aj që ka lezu pak për fej. A shëdhore kam emrin Agën, po zdo me thonë që jam Sabaha, edhin, jam veç Agën e kam emrin. Deshta ta përgëzoj Leonin, do më thonë yes. Për mërën e paracitje së ti. Deshta me përco ka ushtru për këtë paracitje. Përshkak se ju e dinin që kësë asemblisti nuk ka ushtru e ishë për erën e kallume. Faleminderit, unë jam një person që si ti preferoj të improvizoj. Edhe vetë kam një kanal YouTube që zakonisht nuk bëj video të planifikume në detaj, për pos kur është video për histori apo geopolitikë. Një me a? Një shpak Luan, kare edhe shpak. Later. Paska që të kanal Luan, Lion of Europe, 16 types, Luan e Evropës, plus 16 type, paska 2000 suba dhe rishtash, e totali paska 835.000 views a totali kanalit. E paska një kanal ku për fëll ka vetë, për e paska dhe si një kanal që ku e paska Stop Bullizmit në It's My Love, e paska një video për It's My Love, edhe plus paska video që paska bo tentime me u bo viral për mes videove tjera, për shambull video me Squid Game, video me King Kong, ose video me Loki, do me dhonë edhe video me Donald Trump, që për shenjë ku ka bo një shka si një farë kanalit përzime paska. Po nejse, që kërë është një review i kanali që e bëna shpejt e shpejt. Se jo, subscribe të avaj. Edhe që i ka të masnë një mbetet me zgedh, a dojnë një mangup, a dojnë një luan, apo a dojnë një samet? A dojnë një tigër. O, qakove, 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 mërë këtu. Qakove. Të rame më shetë lirë, më gjithë që ka. Vala mala, ha? Me zvejt. Ishte për këtuj! Nërganu! Hajde ti, agën goshë, jepëm kontekst. Njerës... A pro krytë? Jemë të kajtë të kapë krytë që a këtë. Okej, vajtë. Samet Kitra, kësh është? Kjo është Samet Baba. Samet Kitra, fërësishë! Samet është Baba, Samet është ti është Baba.
Ti s'ke pas Sametin? Alles baba. Alles baba. Okej. Ke qef më kontiga? Unë kap qef. Elefant. Kush po të nëtën, dikuj mjë gjujt ma shumë, dikuj ma fak, dikush shumë për refuzën. Qikat e në përgjithsi këtë sezoni kemi pak ma shumë refuzuse, se sa pranuse. Po... Femnet i kanë ma shumë refuzuse. Se sa po... Shta shpo di vëdhëm të marrë elhamën të që e tiki se... Veç për ta. Okay, tipi facar edhe shumë i drejt për drejt, o vëlla, tash vetëm varet komunikimi. A ju pëlqej arti si pjesë e videos? Çfarë mendimi keni për artin? A ja ndrej videon? Çfarë do komentoni direkt? Edhe tash po vazhdojna me të zakonshme në reagimeve. Janë do gjana që s'po pëlqejnë. Çka s'po të pëlqen? Kur janë persona të fallë. Janë persona të fallë. Po. Po me ndonë që Agnesa është falsë këtu në emision? 200%. Si po, 200%. Zotin a ka kriju kejtve njejtë, s'ka falsë original. Po qalive ka zotin të pashtë. Bravo, Samet. Edhe mu më vinë me nashta, thojnë, nashta Samedi ka fmi, nashta Samedi a i martum, nashta Samedi o koni martum, nashta Samedi... Olin prej natit, Gjinja, nashta se sëndë, vërtejtë. Jo, prej Instagramit, jo prej natit. Jo, vëllë, së shështë, lidhë me shka dush. Okej. Lidhëm me qka dërshë që është të vërtet. Lidhëm, apo lidhëm me ka një element që është të vërtet. Me kalimin e kohës e shumë, apo? E me kalimin... Me kalimin e kohës dhe me numir para qa me fol. Apo Agnesa? E, po vale. Edhe kur fol me mu këthi e shkënej. A ti unë kalzën ka mu këthy, a? Po, ne të kalzën ka mu këthy. Në dhe më qafa mu këthy ka ti. Po, problemi... Okej, kalzën që ki probleme shëndetsore edhe okej, jena. Po është problemi juve dyave, shini një konkurencë me zvete, si vajza, cila me dominu, apo me të vërtet keni problem privat me zvete? Unë s'kam problem privat me ta. Thjeshtë thash, është falcë. Është falcë. Është falcë. Nështë është falcë e personavë si ty s'bën ju besu. Edhe s'ma ka eqat për tipi për me të besu ose me të besu. Edhe s'ma ka eqat për tipi për me të besu ose me të besu. Ajo, qëte? Oj, shu, që t'i gabim ju ullë që to, kër e ki frajerin jashtë. Kën e këm frajer jashton? Ja, Agnesa ka lidhë jashtë e emisionit, ja tu pi kafe jenë marrë vesh me së njëra tjetërës, të thonë, hajde po foli më në po të përbëlluam, këshon e këm dika një jashtë. Një nga vejsionit du skenareve është. A do me ta thana? Po, thuje. O, shtë akuz kjo? Akuz e ronë. A the që 5 mu jam t'u kalu me bëratë. Se ja boni me ty. A ke qke me sy? Shto ja boni me sy? Qa bo? Uzeron. A thet që 5 mu jam t'u kalu me bëratin? Mrande, mrande. Bëratin e parësa? Nxet, nxet. E thash Agnes apo rejona? Qysh? Mrande dhe rejtën dhe nërën. Po rejtën. Po, krejt stafi këtu rejtën atë. Jo, këtë kurse përmeni krejt stafi në vishë të rejtën. Kështu që po t'aja për mundësin. Me thonë, a je në lidhje me Beratin? Jam kona, më nuk jam o. Je kona? O, kona më nuk është më. E Beratin e jetës me lëvë nishët, Viljana, po? Dhe jetë dela bre. A është ta shoj gjinal? Pak. Pak. Okej, do ta shojim. Avash, avash. Belion e si po. Dhe me thonë, që kjo ke sa përmenzirë një titull dhe sa përmenzirë një emision interesanti më kam folë këtë dyjat në kafe? Po, mi jam original. Veç ka bo folë rrë për të kupin boost. A, cat fight. Deshën me frimur e boost e one. O, të ndorë tonë me hi. A, valës për sa pare për me frimur e boost. Qare guja më s'fëllheq, bëll. Edhe kam një djallë me taj, kam djallë i 5 djetë. Ki djallë? Po. Jenon. Për që ata thua është kena diçka të përbash, Dualjan. Qovo, Agnesa që kjo të zbulot lidhja e Agnesës jashtë emisionit, kjo që Agnesa u konë lidhje ma moti me 5 muj me Beratin, i të smalovit par. Po nuk jenë më, nuk jenë më. Që është të shpëthër? Që u konën ideja so që me orta është në Ismailov 2, në që shpëthirë? Ata është Beratin ka bu e mërë, dhe Ismailov nishet. Eldorado. U konë me të, tash, pe përvanë edhe ajo. Po dhe, back and forth. Në këto kavanoza, kjo është për djemët, ka ma shumë, kjo është për qikat.
Qëllimi është çka duhet që t'ju bje për që ato duhet me u përgjigj. A do t'jetë loj, a do t'jetë detyr, a do t'jetë përzgjedhje, a do t'jetë dituri që kini me kallëzu, më varet prej fatit se çka do të reagni. Kjo është e djemt. Të qikat është gati njëta, do t'kallëzoni diçka për mes tri pytjeve, jënë katë qika e në tri pytje. Njona prej kutijave të qikave, nga këto, e ka të drejten ekskluzive, asaj që do t'i bja jo kutije, ka të drejten ekskluzive me automatizëm, me kallëzu, cilin djallë do me nxerë me njëherë për emisionit. Later. Me mikrofon. Unë jëmë shumë i lumtur që ai ka rohë, këshëre, këshëre, kujti ka rafi, fishfak, bëndë do pësëm dënë zotë. E kry, u kry. Mu ma shumë. Hajde. Mu lutëm qëtësi se cili e ka me kërë shpejt. Mu e më karo, thuj alfabetin me rënditje. Veç, po veç pak ve? Po. Tre. Wow. Thuj alfabetin me rënditje, alfabetin e gjuhës Shqipe. Se s'ka thonë gjumë këto, po. Hajde. A, B, C, A, B, C, Q, D, D, E, N, F, G, G, L, L, M, N, Jo, jo, ka, ka, iku qëtë veç pak, iku veç pak alfabetin shqipët, fajtë, edhe njëre. D, D, E, N, F, G, G, L, L, M, N, Ja, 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 S, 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 O, P, D, I, L, L, M, një, la, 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 la. Ro, alfabetin, bravo sa me boba je, bravo sa me më sanin, s'ka lidhë alfabetet, kujtë. Kërgjë si ka vyjtë, që kam bua të ere para 100 vjetë e pa lidhe. Ka dhe shpejtë. Ja, ja, shpejtë, si? Ja. Ka dolle. A. A. Mnyra shpejtë thët on. Dush. A. Nese. Tyta. A, B, C, Q, D, D, E, N, F, G, G, L, L. Ja, G, G, H, I. Ja, K, L, L, M, N, N, M, N, N, E, P, R, R, S, Sh, P, Z, Sh, Zh. Sa shkronja dërin qëtu? A gënë e zitim numre i sa shkronja zë më mdojnë dërin nga 30, jo 36. Vë, sa me të boba, bre! Gjershfishtës edhe na unë veqil harqit për ju në silën e shtat në vërë për ju silën. E këtë gjysën abetarës ta kanë shkyja, shka? Po, oh, qështë, ka dek mësus janë klasë parë. Unë karo! E nëllë mikrofonin... Më përqe ju mori jitë, bravo Samet. I ka dek mësus janë klasë parë. I ka dek. Okay. Më karo një pytje shumë e ronë për mund, fakt, tash për tjetë nuk e di. Ashtë kënë e një kongë Don Johnit, Ismet Pejo ose Michael Jackson? Uff. Uff, man. Ava i dhe dëndronit që i kon. Cringe maksimum mu kon. Hade, të do... Dhe në... Smoj, smoj. Smoj, smoj, smoj. Smoj, smoj. Petë shumë, tomë. Zgjedi 5 shtete që të pëlqejnë ma shumë. Ta mon geografia jote. Urna. Atëherë. France? France, apo se... Italia djetë. Italia? E kemi këtu. Hollanda djetë. Hollanda? Kurse... Shëtë të më djetë në pritë. E Gjermania djetë. Turkia. Pes duash me zgjidhje. Gjermani. Po kjo pyetja, ha? Pra Gjermania. U bën kadër. Edhe fundit është Texas, i shteti Texas që më pëlqen më shumë nga ato. I kuj? Texas. Texas. Texas shëbo. Është shtet, është shtet. Në rregull. Vallt kuf. Shtet në Shtetet e Bashkuara. Zgjidhje. Domethënë ekipi pas drejtën me zgjidh. Pyetja është, mi thuj kryeqytetet e këtyre pesë shteteve shpejt. Kryeqyteti Francës Paris, kryeqyteti Italisë Roma, kryeqyteti Gjermanisë Berlini, kryeqyteti Holandës është Amsterdami. Dhe kryeqyteti i Texasit është Dallas, po jo Austin, Austin është. Texas, jo, Texas është qytet shtet, si bën? Romën e ke thonë mirë, në Gjermani nuk është Berlini, as Menihi, por është Boni. Prej 1949 deri në 90-ën, Boni u konë kryeqyteti i Gjermanisë Perëndimore. Jo, nuk kon veç i Gjermanisë Perëndimore. Po. Nuk është Amsterdami, po është Haga. Haga. Po veç për kryeqytetin që është për kushtetutë dhe për më kon presidenca është Haga. Po si kryeqytet, edhe me mas shumë të popullat është Amsterdami. Kjo është si me thonë kështë është kryeqyteti Afrikës Jugore. Afrikë Jugore janë tri kryeqytete për ashtë. Po i ka qëndresa? Qëndresa e ka zi. Zi. Hapi qëndresë dhe kalzosh pare ki? I kam të kaft me dë verët. Later. A bo me thonë diçka? Urna. Së ne ku marrë gabim, seriosisht. Në ku me nopt qena li qëfar në gjyre. Jo, në gjyre në syve. Qëta shekun e dvejtë në këmë tonë,
Dard, gabim këmë tonë. Mirë është kafti kam. Falim dirit. Okej. Edhe këj po më doket. Edhe këj po doket. Okej, okay, Ullu. Fëni me ta shojmë sa i dit, ta shmësoj këto numrat kombe. Sa me të saki numrin e kombes? 4-4. Pas ka rajt dikush për santimetra. Okej, por kështë që ke makën. Për mdojë që është forja ma e forë që ke thonë në kredin së madhomin që dy sezona që ke ma e forë ta. Se cili ka emnat e vetë, po ti, nëse i kështë po për hertë parë një mashkull, thu që ti e kështë thirë qështu, që ta kështë thirë qështu, që ke emën i shkën qëti, që ke qëti, për se cilin ka një emën shpetë e shpetë. Për se cilin atë thonë, për që për një, a? Për të tonë. Luani, shfaf ty e ka, për me i thonë e emën qysh. Andis. 3 sekonda, zgjedh një djallë, kom me nëzirë për jashtë, me një herë. Del me një herë për emisionit. Enverin. Enverin me dalë për emisionit, jo, bre. Mikrofonin jep. Enver Babin e jekën për emisionit, ma bre, ta me në nëzikë për emision me tre gudjenve që rëtut me nëzove. Ja, ja, ja. Pse Enverin? Enver. Jetut mas shumë të që ke me dalë dhe... Edhe po ta me dalë ashtë të kështë, po... Pse? Në shkallë me, halas jetu dalë. Pse po ta me dalë? Pse Enver, baba. Qyshe për jetën ti e kalëzën këtë këtë për jetim? Je i dëshprum që i ka delë? Jo, si jam i dëshprum. Si i dëshprum? Se... Dhe më thonë ki pas shef me dalë. Ku pas shef me dalë, apet. Ki pas shef me dalë. E pse më rapaj thëj që a thua për më qetë dashit ose dikuja, për më qetë valoni, për më qetë valoni? Jo, në dashit ja bujnë, a thash, po kom qef me dalë, grekit ja kom bujnë, po kom qef me dalë. Se me dalë? Tash ma si qetë e na pëse sta, para se me të qitë. Nëse të kishtë të me tëra ty që e pyjtje, kone kështë zgjedhë? Më do shta në verë, në tonë. Do shta në verë, qëpse kishtë me tëra që ke pyjtje, kone kështë zgjedhë? Në verë. Këtë më verë më të gjithë që ka dosh për medalj, kështë që i vishë për jabëni të mirën, a vetën, kështë i jabëni që, a libe medalj, delj. Në verën. Kjo ishte loja i kom përësit qikat për me thonë në verën, për mi kalëzu në verët që duesh me omorë me qikat, jo me omorë me djemë. Në verë, jenë loj, halo, ullo. O njëri për do medalj, njëri seriosisht për do medalj, njëri, shtu... Dhe me thonë si e koni gatshëm për loj. Si e më koni gatshëm, asë për loj, asë... Asë për emision, asë për gëgjë. Asë për emision, asë për gëgjë. Si e më bërë këto punë dhe nëmë një asë? Si jam për të punë, si jam kësi njëre veja s***. Do me lëshu emisionin vetë. Do me lëshu emisionin vetë që ura i sukses djemve, qika po ashtu. Falim derit. Falim derit edhe piteje që më këdo mundësin me kënë këtë. Se ki gjithë vetën, dhe me thonë këtë jetër sanë, me thonë unë do të bëjë, kështu. Këtë jetër sanë, një jetën e përdishme kështë në bënë. Ka shke për sunë të, në atë një mirë. Edhe u kryit me lovi, ku në 1:52 kom gjerime. Që kjo është krejt, faleminderit këtë ju që e pot, edhe shime me video tja. Komentoni si çfarë menimi keni për emisionin, për kështu lojën e sene, alfabetin, edhe që ajo që keme beratin në fillin. Faleminderit shumë që e pot, edhe mos harroni like edhe subscribe nëse jeni të ri, edhe shime me video tjera, ku me pas video më shpesh, ku më mundu me punu video më shumë, shime. Art, komentar tja. Hajtë krye video. Qysh po do me kryi? Kuj diqka për fan, like, subscribe, dhe dhe shqim? Vesh fakt, drejqioni qdo... Te... To... Qetë kene preshta, e preshta, po? Kryi dhe me thonë... Dhe me thonë nuk kryi video, a? Kryi. Ajde, qa ki me thonë për? Atere, shimi dhe jo vë tjetër me trika dhe shpegi me treja. Peace. Po, ba. Po, shri të plasë.